Përshëndetje të gjithëve, sot do t'ju mësoj disa WhatsApp tricks, të cilat do t'ju ndihmojnë gjëra që nuk i dini, të t'i mësojmë së bashku. Fillojmë me të parën, editimi i SMSve. Pra, do të fillojmë bashkë të shkruajmë një mesazh. Çfarë do qoftë ai, e shkruajmë gabim. Për shembull, sa ditë e bukur sot. E shkruajmë me ë, pra, që ta editojmë. Pikë çuditse, shkruajmë rregullën e. Dhe dërgojmë mesazhin. Klikojmë mbi mesazh, shtypim tre pikat aty lart dhe edit. Edit. Në këtë moment, ne mund ta rregullojmë mesazhin. E heqim ën dhe shkruajmë sakt. E bëjmë dhe sa ditë me ë e bukur sot. Edhe dërgojmë mesazhin. Dhe personit tjetër që do të vejë mesazhin i edituar. A ju mund ta shikoj se çfarë kemi shkruar përpara këtij mesazhi? Truku i dytë për të fshirë mesazhin që sapo i dërguam personit. Duam që ta fshim që mos ta shikoj as personi që ja dërguam. Shtypim mbi mesazh tre pikat për ta fshirë për të gjithë, pra edhe për personin, edhe për neve, alternativën e parë, për ta fshirë vetëm për neve, alternativën e dytë. Dhe unë zgjas të parën, dhe në këtë moment, personi që i është dërguar nuk mund ta shikojë, po i del kështu, this message is deleted. Unë e fshiva edhe për veten time. Truku numër 3, ndryshimi i sfondit të bisedës. Si mund të ndryshojmë sfondin? Shtypim wallpaper, change, dhe këtu zgjedhim një nga alternativat. Mund të zgjedhim bright, pra kemi disa figura të gatshme nga interneti, që janë ngjyrë të bardhë, kryesisht, kupton? Ngjyrë e shndritshme. Ose dark, mund të zgjedh solid colors, pra janë disa ngjyra të ndryshme. Sfondi mund të jetë vetëm me një ngjyrë të njëtrajtshme. Këto të zgjedhim nga këto, po zgjedh këtë. Okay. Dhe tashmë, pasi e kemi klikuar mbi të, sfondi është ndryshuar në këtë mënyrë. Shkruaj një mesazh kështu kot për shef. Truku numër 4 për të bllokuar personin. Shtypim tre pikat, more këtu dhe më pas tek block. Alternativa e dytë. Klikojmë mbi të. A doni që ta bllokoni këtë person? Block aty. Dhe në këtë moment, personi është bllokuar. Shpëtuam më në fund. Por në qoftë se ndroni mendje dhe doni ta zhbllokoni personin, do shkoni në settings, tre pika lart settings, më pas në privacy. Këtu po shkeni block it contacts, kontaktet e bllokuara kush e ka shqip. Zgjidhni personin që doni të zhbllokoni, pra ne do të zhbllokojmë këtë zemër. Unblock. Dhe në këtë moment, personi është blokuar. Ja ku na del këtu, që ju e blokuat të kontakt dhe më pas e është blokuat. Truku numër 6 për të kërkuar një mesazh. Çfarë dëshironi ju në bisedë? Shtypim search, se i ku pak shpejt. Për shembull, shkruajmë numri dhe direkt do të dali mesazhi që lexon numri im. Mund të kërkoni çfarë do lloj mesazhi dhe këtu poshtë do ju shfaqet direkt mesazhi që ju e keni dërguar. Për shembull, nëse kërkoni diçka tjetër, hello, direkt automatikisht do ju dalë në vizuar mesazhi hello që ju keni shkruar. Ky mesazh mund të jetë më sipër, nuk është e thënë që të jetë këtu në fund. Nëse kërkojmë zemrën, të gjitha mesazhet që ju keni dërguar thjesht një zemër, do t'ju shfaqen në këtë mënyrë. Pra, si të nënvizuara me këtë hijen jeshile. Provojeni të ju në WhatsApp-in tuaj sepse është shumë interesante. Po, unë ju falenderoj që më ndoqët dhe ju ftoj që të më bëni subscribe dhe like. Mirupafshim, shihemi në videot e tjera të radhës.